Alexander Hyrësvi. Kafe me fullës? Me kafe. Për që vjen dita me ushty, se kështë qka për mjep. Kjo është editorja ku ka krejt me lokale. Kështë që më përprovej të njona, po këshyria për mëj me marrë buk pa pare, se ju e dini që sfida është ashtu. Përshëndetje. Si jeni? Mirë. Lindriti. Deshta mi pyti qka. Po, më thuaj. Jam turist, po ju edhe i zakonshëm. Deshta... Sa di unë je i njohër, të njohë, po... Të një me a? Në Kosovë, që e përgatisni. Po. Ti kërësha. Erdo me dhe një marë. I ardhreni, i ardhreni. Mirë se keni ardhë. Do me thonë pedinën për shka hina këto. Unë besoj këtë gjithër ambientin exakt ku jenit mirë. Ma letove punën, se unë erdha me kërku këtë pjesën e sfidës që e kam. Me i provu disa ushqime tradicionale edhe pa pare. A jeni in? Po, pa me rango. Ta zemë, falim deri shumë. Për çka do që keni? Kam që me i provu ushqime tradicionale. Për ca gjëra që i bëjmë interesante dhe shumë të mirë. Ane, edhe ma mirë për mu. Probleme me ushqimin nuk keni, nase nuk bëni. Heq, absolut. Jemi në regullat. Falim deri. Pa me rango. Po të ndërhyrë sfi. Shkida në kemi në. Ska që ju qëndroni këtë drejnë, unë të pijet për po përrejnë, dhe e vërgej, dhe e vërgej. Sot ishim neve fat lume që në asgjohë. Po lem të pijet dishka prej ti. Shpar, ai garët. Qoft alkohol, qoft jo alkohol, si të vi ju përmbarë? Po që shdoni, nëse doni me kry respekt. Nëse doni dhe një dorë tjetër, për staj. Okej, a din qka, kafën e fundit. Kafën e fundit? Me kafë. Se ma shumë, a? Me kave, po t'allohet, po t'allohet, po t'allohet, po t'allohet, po t'allohet. Okej. Okej. Desertin. Okej. Kave, që do lehet mësini që t'bojtë? E, po na hynë në sfida. Pak. Shumë falemderit. Se tash pak më në ndihem në siklet. Absolutisht jo. Kur ka mirë kuptim dhe kur ka dashamirësi është gjë e mirë. Dhe në përshimi nuk duhet më kursu. Pak në nuk jemi aq varë për masat, kurse jemi të ushqimi. Të ushqimi bashkë. Plus jo, mua ushqimi ju e të qenë shumë. Ajo tava i mishë që bëhet ma të pitën si për në prizëren, apo pej, ku e kam vërën, dhe më dhatë. Ajo është duket shumë i mirë, shumë i shqishme. Jo, për që vjen dita me ushtë ty, se kështë qka po mjep, ty ben e kom pritë. Hajnë, ma gjallë. Qa është të shemenova? Shije për kryme. A këta pundi? Synin prej pilimit e kam të kakaleci me kadajef. Gjdo fjallë është e tepër. Jo mëllësirat, që uja përtove qunat? Falemderit, shumë falemderit. Po që gjithmonë. Falemderit. Cilën për merë? Rizesh. Okej, i që në kanë dyta, një edhe akullora dhe torte. Bukurosh, kalim të mirë. Danieli, shumë falemderit. Urojt mos ju duhet, si të qoftë. Shumë falemderit.